Shkuz ndëruar, përshëndetje, kjo është edicioni i lajmeve orës 17 këtu në televizionin publik të Kosovës. Paraditën në pikalimin kuvitar të Morinës, qytetarët që shkuan për Shqipëri nuk paten kontrole nga policia kuvitare, por pasdite situata nuk ishte njëjtë. Qytetarët thanë se marrveshja s'po zbatohet dhe ata ju nënshtruan procedurave të rregullta. Paraditën e së shtunës, ata që jam syn Shqipërisë, kaluan pa ndonjë kontroll në pikalimin kufitar. Çdo fundjavë gjatë sezonit veror në pikat kufitare nuk do të ketë asnjë ndalim për kontroll dokumentesh apo policor. Por pas ditës, sipas qytetarëve, situata ndryshoi. Një nga marrëveshjet e arritura ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë për qarkullimin pa ndalesa në pikun kufitare të Vërmicës. Kjo si duket nuk ka filluar të zbatohet pasi qytetarët e Kosovës ja kishin mësyr Shqipërisë, detyroheshin të bënin regjistrimin në pikun kufitare. Qytetarët e intervistuar thanë se nuk i besojnë marrëveshjes pasi sipas tyre u detyruan të japin dokumentet e identifikimit. Po, patjetër, patjetër. Ma kërkuni edhe pasaportën, lejen e qarkullimit. S'po di, ata thanë edhe doganën do i meje që 25 vjet, edhe se kanë bërë ata kur. Është e vërtet kjo se këto marrëveshje janë bërë një 20 herë pas lufte dhe nuk i besoj këtyre gjëra fare. Këto janë sa me kur takon kryeministat me thonë diçka edhe i afusin kotë, më thonë si gjithmonë deri tash. Patëm ndales, 2 minuta edhe na shikoj dokumentet edhe vazhdo. Ma kërkuan lehen e qakullimit automjetit edhe edhe ashtë dokumentin e krat, më pyti ku po shkon edhe kaqë. Pani edhe ashtë dokumentat, mi kontrolaj e thonë regull vazhdo. Jo, s'po zbatim, ko zbatim, mërë kjo. Kjo veç filma në televizor, apo kuptoni, këta s'ka zbatim. Po du të mundohet, dhe më thonë, t'ashtë një verifikim këto, një ajtë është. Në bas të marrëveshjes për letësira në përkufi, parashihet që të mos ndalohen udhtharet vetëm në rastet e dyshimta. Por pavarësisht kësaj, si pas qytetarve, ajo nuk u zbatua në tërsi. Vendimi vlen për periudhën deri me 1 shtator 2022, ndërsa pas kësaj date është paralajmëruar një tjetër marrëveshje që do të krijojë lehtësira tjera të kalimit kufitar. Pishina vetë me Prishtinës është hapur. Çmimet e hyrjes janë të njëjta me vitin e kaluar. Udhëheqësit e saj kanë thënë se janë të përgatitur që këtë sezon të mirëpresin pushuesit. Pishina vetë me publike, ajo e Gërmiz ka hapur dyert për qytetarë. Kryeshefi ekzekutiv në ndërmarrjen lokale Sport Marketing, Liridon Lapashtica, tha se janë bërë të gjitha përgatitjet e nevojshme për hapjen e pishinës e Gërmiz gjatë këti sezonit të verës. Sigurisht sezona tjera verore, edhe në sezonin 2022, ndërmarrja, menaxhmenti ndërmarrjes Sport Marketing, e ka marrë me shumë përgjithësi dhe për kushtim pjesën e hapjes pishinës Gërmiz për qytetarët e Prishtinës. Normalisht, si pas kalendarit dhe dinamikës të punës që është para parë, kemi arën pikën kur kemi qenë gatë shumë edhe para në javë, mu i me thonë për me hapi shinën, po për arsyet të motit, temperaturave jo të shëndrushme, kemi arën deri me 25 qershor, pra sot. Lapashtica shtoi se pritshmërit për këtë sezon janë më të mëdha se 2 vjet më parë, kur fluksi qytetarve ka qenë më i ullët për shkak të pandemisë. Faktikisht shpresim shumë a shumë qytetarë, po besoj që ata kanë fituat lirinë e plotë që të drejtohen pishinës të Gërmisë dhe të freskohen pa ndonjë drojë. Qytetarët shprehin mendimet të ndryshme për këtë pishinë. Viti i parë, përshtypjet e para në të mira, sa që i ka ndryshu dhe qka është si gjithë shukon, po neve na pëlqen edhe këna prit me padore marrë dhe këta. Nuk është edhe aqë keqë, mirë po, si kur të kishin gjyros, edhe ishtë duke të ma mirë, edhe për sytë njeri, edhe për gjitha. Po, çmimet janë reale, po mene, për që të kohë janë reale, a kushtet, mënët edhe ma mirë me kërën, po, mirë, sa keqë. Në këtë pishin janë të angazhuar stafi profesional si shpëtimtarët, autoambulanca me mjekun dhe teknikun, sigurimi fizik si dhe mirëmbajtësit. Edhe këtë verë, pagesa është e njëjtë si vitet e kaluara. Hyrja për të rriturit mbetë 2 euro, ndërsa për fëmijët 1 euro.
Vazhdo me informacionet të tjera, në orët e hershme të mëngjesit është raportuar për një gjuajtje me armë zjarri në rrugën Rinia në Prishtinë, njofton policia Kosovës. Në njoftim thuhet se një person është plagosur i cili më pas ka marrë trajtimin e nevojshëm mjekësor. Gjithashtu lidhur me rastin janë arrestuar 3 persona, 2 shtetas të Kosovës dhe 1 shtetas i huaj. Policia ka njoftuar se në vend ngjarje është gjetur dhe sekuestruar një revolje e tipit TT kalibrit 7.62 mm, e cila dyshohet të jetë arma e përdorur, si dhe një copë fisheku i kalibrit të njëjtë. Ndërkohë, 2 personi janë vrarë dhe disa të tjerë janë plagosur në Oslo pasi një sulmues qelloi me armë zjarri në disa lokacione në afërsi të kryeqytetit norvegjez. Të shtënat po cilësohen si akt terrorist. 2 persone janë vrarë dhe 21 të tjerë janë plagosur, disa prej tyre në gjendje të rëndë, të shtënave në një klub nate dhe rrugëve në afërsi në qendër të kryeqytetit norvegjez Oslo, ka bërë të ditur policia. Të shtënat me armë zjarri ndodhen rreth orës 1 pas mesnatë me kohën lokale në 3 lokacione, përfshirë një bar homoseksualesh. Një i dyshuar është arrestuar dhe janë sekvestruar 2 armë zjarri. Policia beson se i dyshuari është i vetmi personi përfshirë në të shtënat, derisa ato po hetohen si akt terrorist. I dyshuari ishte i njohur për shërbimet e sigurisë norvegjeze. Të shtëna u qëllua në London Pub, një bar i njohur për homoseksualet, si dhe pran klubit të jazzit dhe një restorani. Pash një burr që mbërriti me një çantë, ai mori një armë dhe filloi të qëllonte, tha gazetari Olaf Ronenberg i transmetuesit publik në RK. Një dëshmitar në London Pub tha për NRK se ai ishte goditur nga xhami fluturues. Një grua tha për media se personi armatosur kishte goditur me kujdes objektivat e tij. Kur kuptova se ishte serioze vrapova, në dysheme ishte një burr i buluar me gjak dhe i palëvizshëm, tha ajo. Një tjetër burr tha se kishte parë shumë njerëz në tokë me plag në kokë. Parada vjetore e krenarisë në Oslo do të mbahet të shtunën, por është anuluar me këshillën e policisë. Kryeministri norvegjez Jonas Gahr Støre e quajti atë një sund të tmerrshëm dhe thellësisht tronditës da njerëzve të pafajshëm, derisa ministra e drejtësisë Emily Enger Mehl tha se incidenti ka tronditur vendin. I më njëhershëm ka qenë reagimi i kryeministrit Albin Kurti ndaj sulmit i cili po trajtohet si akt terrorist që ka ndodhur mbrëmë në Oslo. Ai nëpërmjet një postime në Twitter e ka konsideruar sulmin si masakër dhe ka thënë se Kosova qëndron me Norvegjin. Në kuadër të vizitës në Tajland, presidenti i vendit Vjosa Osmani ka njoftuar nëpërmjet rrjetit social Facebook se është mbajtur tryeza e karakterit ekonomik organizuar nga ambasada e Kosovës, në bashkëpunim me Këshillin Diplomatik, Odën Ekonomike Tajlandeze dhe Bordin e Tregtisë së Tajlandës që ka 115.417 anëtarë dhe përfaqëson mira biznese. Në prezencë të bizneseve shoqatave nga Tajlanda, në mesin e të cilave disa nga kompanitë më të suksesshme aziatike në fushën e energjisë, ICT-s, tekstilit, arsimit e turizmit, Osmani njofton se diskutuan për mundësitë e tërheqjes së investitorëve nga ky shtet, si dhe rritjen e shkëmbimeve tregtare në mes të dyja vendeve. Drejtori i Odës Ekonomike Amerikane Arjan Zeka ka deklaruar se në kushtet e një inflacioni të tillë që po shënon rritjen nga muaj në muaj është ende herët të bëhet një parashikim përfundimtar për sa i përket normës së rritjes ekonomike për vitin 2022. Ai thotë se gjithçka do të varet nga ardhja e diasporës dhe shtyrja përpara investimeve kapitale. Kushtet e një inflacioni të tillë i cili po shënon rritjen nga muaj në muaj ndoshta është ende herët që të bëjmë një parashikim përfundimtar përsa i përket normës së rritjes ekonomike për vitin 2022, besoj se gjithçka do të varet megjithatë nga ardhja e diasporës edhe nga kontributi i tyre përmes dërgesave që do t'i bëjnë gjatë këtij viti, duke e ditur në fund fundit që konsumi është njëri prej aspekteve më të rëndësishme të zhvillimit ekonomik të Kosovës, edhe konsumi natyrisht që varet prej këtyre dy nën aspekteve cilat i përmenda më herët. Po ashtu do të varet besoj edhe nga shtyrja përpara ose jo investimeve kapitale nga ana e shtetit. Ndërkohë zëdhënësi i BÇK-s Kushtrim Muhameti thotë se ecuria rritjes së remitancave këto vit pritet të jetë më ngadalshme krahasuar me vitin e kaluar kur ishte shënuar rritje prej 17.7%. Ndërka që ekspertë ekonomisë presin që gjatë këti vitit ketë kurje të të hyrave nga diaspora për shkak të krizës financiare dhe inflacionit të lartë në shtetet përëndimore nga vinë bashkëdhëtarët.
kurre do të kemi në të gjitha shtetet, mund edhe të shtetet e Evropës edhe to. Ne po besojmë dhe kemi dëshirë që të kemi numër sa më të madh të diasporës që të vinë, sepse ndikojnë drejt për drejt në mirëqenien tonë të përgjithshme. Po besojmë që do të ketë, edhe me që se edhe ata jenë duke përballë me situatat njëta, më thonë se është, kjo është krizë botërore, edhe kjo do të ndikoj pozitivisht, por kjo është e përkashme, sepse kjo është gjatë një, dy muaj, dhe një, tre muaj maksimum, ne do duhet të gjithë qytetarë që jetojmë këtu, jemi duke përballë 12 muaj me problemet njëta, dhe do duhet një reagim ma i shpejt. Në vitin e kaluar kishim një ardhje masive të diasporës në Kosovë, nëse këtë vit kushtimisht të mes një ardhje normale për të tjetë, edhe pandaj edhe shpenzimit të cilët ata do të ben Kosovë, ndoshta në aspektin financiar do t'jen matlarta për shkak të çmimit të cilat janë ngrit në konsumin e përgjithshëm, mirë po nga ana tjetër shpenzim në thojza kon substancial nuk do t'ketë, sepse ato para nuk i kanë jetë rrëve se kishin vitin e kaluar. Republika e Kosovës është i vetmi vend në rajonin e Ballkanit që kanë në shërbim vetëm një aeroport. Vendet e tjera të Ballkanit kanë dy ose më shumë aeroporte, qoftë civile apo edhe ushtarake. Në procesin e koncesionimit të aeroportit ndërkombëtar Demjashari dhe në kontratën ndërmjet Limak dhe qeverisë të vitit 2010, aeroporti i Prishtinës nuk i nënshtrohet konkurrencës së drejtë për drejtë nga hapja ndonjë aeroporti të ri në territorin e Kosovës. Kjo pasi që qeveria, sipas kontratës, është e obliguar që të mbajë të padëmtuar partnerin privat nga humbjet që do të shkaktoheshin nga hapja ndonjë aeroporti të dytë në Kosovë. Kryeministri i vendit Albin Kurti diskutoi me kryetaret e komunave lidhur me të drejtat dhe vështërsitë që hasin ata në qeverisjen e tyre. Në anën tjetër, Asociacioni i Komunave ka vendosur të padisë dy ministri të arsimit dhe të shëndetësisë, pasi sipas tyre, komunat obligohen të zbatojnë kontratën kolektive që nuk kanë mjete e këto mjete duhet të sigurojnë këto dy institucione. Kryeministri Albin Kurti në një takim pune me kryetarët e nënkryetarët e komunave të Kosovës diskutoi për të drejtat e njeriut, sundimin e ligjit, zhvillimin ekonomik dhe investimet. Takimi është organizuar nga Zëvendës Kryeministria Emilia Recepi. Në fjalën e tij, Kryeministri Kurti tha se deklarata universale e të drejtave të njeriut, mësimet e saj dhe detyrimet që derivojnë nga ajo, besin referense çdoditshme qeverisë. Kurti shtoi se infrastruktura kyçe e kësaj rruge të duhur është një sistem i drejtësisë i cili duhet të siguroj e të përkujdeset për aplikim të gjithmonshëm të rendit e të ligjit. Ndërsa kryetarët e nënkryetarët e komunave theksuan sfidat dhe problemet që hasin gjatë zbatimit të ligjit, projektet e ndryshme me organizata jo qeveritare dhe ambasadat e huaja për përmisimin e kushteve për komunitetet pakic, nevojën për reforma administrative, problemet në mungesën e noterve në për komuna e të tjera. Në anën tjetër, Asociacioni Komunave të Kosovës ka bërtitur se në mbledhjen e bordit të saj të mbajtur të premten, është vendosur që të nisen procedurat për t'i paditur Ministrinë e Arsimit, Shkencës së Teknologjisë dhe atë të Shëndetësisë. Sipas njoftimit, padia do të bëhet për shkak të nënshkrimit të kontratave kolektive për arsim dhe shëndetësi pa konsultim me dakordim me komunat. Bordi rritheksoj se Asociacioni Komunave të Kosovës nuk është kundër kontratave kolektive, por është kundër zbatimit të tyre në formën e deritashme duke u amar mjetet financiare komunave, kur palë nënshkrye se janë institucione qëndrore. Sipas Asociacionit të Komunave të Kosovës, në kontratat e nënshkruara thuhet se qeveria do të planifikojë buxhet, por që deri më tani asnjëherë as nuk ka planifikuar e as nuk ka ndarë buxhet për zbatimin e tërësishëm të këtyre dy kontratave. AKK-ja konsideron se kostoja financiare për zbatimin e këtyre kontratave është e papërballueshme nga buxhetet komunale. Ndërkohë, nënshkrimi i marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë për njohjen e barabartë të provimit të jurisprudencës dhe lejimit të ushtrimit të profesionit të avokaturës në të dyja shtetet po konsiderohet si pozitive nga anë e njohësve të çështjeve juridike.
Po realisht do të thotë kjo çështje është rregulluar edhe me ligjin mbi avokatinë, 40 e përcakton se avokatët nga shtetet e tjera mund të ushtrojnë profesionin e avokatisë mbi bazën e reciprocitetit. Dhe çështjen e reciprocitetit në rastin konkret e vlerëson ministria pas konsultimit me Udhën e Avokatëve të Kosovës. Për këtë arsye do të thotë edhe kjo marrëveshje konsiderohet se është ligj, është në kuadër të ligjit mbi avokatinë të Republikës së Kosovës. Një marrëveshje e tillë mund ndodhë edhe në praktik, por duhet sporet jetë të akordimi Udhës Avokatëve të Kosovës me Dhomën e Avokatisë së Shqipërisë, dhe besoj që kjo është në interes të dy vendeve, dhe një marrëveshje e tillë mund të, edhe do të ketë ngjecje pak në nga ona e praktikës, sepse duhet të njohë dy ligjet për avokatët si kodet, zakonisht kodet e procedurave penale të Kosovës dhe të Shqipërisë, por një gjë e tillë mund të realizohet në praktikë. Inteligjenca britanike ka thënë se komanda ruse gjatë javëve të kaluara ka larguar një numër të generalëve të lartë nga postet komanduese në ofensivën në Ukrainë. Ministria e Mbrojtjes së Britanisë së Madhe ka thënë se informatat nga agjencitë e inteligjencës tregojnë se gjatë javave të kaluara Rusia ka larguar një numër të generalëve të lartë nga postet komanduese, të cilat i mbanin më parë. Sipas njoftimeve që nga fillimi i muajit Moska ka urdhëruar largimin e generalit kolonel Andrei Seydukov, komandantit të njësiteve parashutiste, si dhe generalit Aleksandr Dvornikov, i cili ka pasur komandën e tërë armatës jugore të Rusisë. Britanikët thënë edhe se Dvornikov kishte filluar të sillet si komandant premi tërë fushatës. Përveç tyre, Moska duket të ketë larguar edhe disa general të tjerë, dhe tani pritet se kush do t'i zaventson ata në postet komanduese në ofanzivën e Donbasit. Forcat ukrainase janë urdhëruar të tërhiqen nga Severodonetsk sipas zyrtarit të lartë rajonal. Qyteti lindor ka duruar javë të tëra bombardime, ndërkaq forcat ruse përpiqen të marrin kontrollin e plot të rajonit. Një tërheqje ukrainase do të ishte rëndësishme për rusët, sepse do të lente të gjithë Luhansku në kontrollin rus me përjashtim të qytetit Lisiçansk. Luhansk, një rajon kryesisht rusisht foljes në Ukrainën lindore, është një prioritet kyç për presidentin Vladimir Putin. Severodonetsk ka qenë objektiv i granatimeve intenzive ruse por disa javë dhe kohët e fundit ka pasur betejë të ashpra në rrugë me forcat ukrainase të shtyra gradualisht në zonat industriale të qytetit. Të gjitha urat për në qytet janë shkatruar nga trupat ruse, ndërsa përpiqen të shkëputinat nga territori kontrolluar Ukrainas. Tërheqja Ukrainës mund të jetë një përpjekje e fundit për të shmangur rrëthimin nga të gjitha anët. Qindra civil mendohet se kanë mbetur në Severodonetsk, shumë prej të cilave kërkojnë strehim në fabrikën kimike të Azot. Forcat ruse kanë bërë përparime në zonat përreth Severodonetsk dhe Lisiçansk ditët e fundit, me Ministrinë e Mbrojtjes të Ukrainës që i përshkruan vendbanimet në jug dhe juglindje të qyteteve si sektori më i nxehtë i frontit. Në një zhvillim të veçantë, një zyrtar i emëruar nga Rusia në qytetin jugor të pushtuar Kherson u vra në një shpërthim makine, njoftuan agjencitë ruse të lajmeve. Ukraina, forcat e së cilës kanë bërë përparime në zonë, nuk ka komentuar mbi këtë çështje. Ndërkohë Rusia ka thënë se vendimi i liderëve të BE-s për të pranuar Ukrainën dhe Moldavinë si kandidat për antarësim do të ketë pasoja negative. Shkues ndëruar kaq për këtë edicion të lajmeve, ju vazhdoni qëndroni tutje me programet në vazhdim të televizionit publik të Kosovës, ndërkaq në orën 19:30 do të mund të ndiqni edicionin fakt qëndror të lajmeve. Minbeç.